Takimi përfaqësuesve të Këshillave Bashkiake të Shkodrës dhe Ulqinit është i pari i këtij lloji që synon zgjerimin e bashkëpunimit të gjertanishëm mes dy qyteteve fqinj, duke u përgjigjur interesimit dhe shqetësimit të banorve. Për kryetarin e kuvendit komunal të Ulqinit, Ilir Çapuni, banorët e Ulqinit kërkojnë që marrëdhëniet mes dy qyteteve, Ulqinit dhe Shkodrës, të jenë në nivelin e përfaqësimit të tyre. Nuk jemi të kënaqur me këtë bashkëpunim. Nuk jemi të kënaqur me raportin, do thotë, të dy bashkive. Duam që të jetë më i mirë, të jetë më institucional, të jetë më i përafërt, të mos të varet nga individu, por të varet nga institucioni. Dhe kjo zakonisht gjithmonë ndodh, do thotë, duke rritur këtë bashkëpunim ose duke vendosur bashkëpunimin në nivelin e Këshillit Bashkiake, dhe këtë po bëjmë ne sot. Ndërsa kryetarja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, Brisela Kadia, tha se po punohet për vendosjen e marrëdhënieve institucionale mes dy organeve vendimarrëse që përfaqësojnë interesat e qytetarëve të komunës së Ulqinit dhe Bashkisë së Shkodrës. Deri tani këto marrëdhënie kanë qenë shoqërore dhe nuk kanë qenë të institucionalizuara dhe ne e bëm këtë takim pikërisht për ta formalizuar edhe për ta institucionalizuar bashkëpunimin që ne synojmë edhe dëshirojmë që të kemi me komunën e Ulqinit. Kryetarja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës tha se për banorët e dy qyteteve fqinj mbetet shqetësim kapaciteti i kufizuar i pikalimit kufitar të Muriqan Sukobinës, ku her pas here krijohen rrallë të gjata dhe pritje disa orëshe për kalimtarët. Shqetësim është çështja e pikave kufitare që gjatë periudhave të festave ose të verës bëhen vështirësisht të kalueshme për shkak të fluksit të madh të turistave, po edhe të njerëzve që shkojnë dhe vinë dhe që shfrytëzojnë këto qendra, këto pika kufitare. Problemi kryesor ky është. Si kryetarja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, ashtu edhe ai i Këshillit Komunal të Ulqinit, shprehën nevojën e bashkëpunimit për të lobuar në qeveritë e dy vendeve për zgjerimin e pikalimit kufitar të Muriqan Sukobinës, por edhe hapjen e pikalimeve të reja kufitare në funksion të përshpejtimit të lëvizjes së lirë të shtetasve. Zgjerimi i pikës Muriqan Sukobin nuk është, thotë, çështje që mund ta rregullojnë Këshillet Bashkiake ose bashkitë vet, të bëjnë organizma të tjera, mirëpo neve me deklaratat forta dhe me lobim edhe me kërkesa, me rezoluta mund ta kërkojmë dhe mund ta përshpejtojmë, do thotë, një farforme bërjen realitet të hapjes së dy pikave kufitare, po edhe përmirësimin e pikës kufitare Muriqan Sukobin. Qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Maltezi premtuan rreth 2 vite më parë zgjerimin e lëvizjes së lirë të shtetasve dhe mallrave përmes hapjes së 3 pikalimeve të reja kufitare në Zogaj, Pulaj dhe Grabon. Por që nga jo ditë, asnjë prej këtyre pikalimeve kufitare nuk është hapur. Përfaqësuesit e Këshillave Bashkiake të Shkodrës dhe Ulqinit veçuan në takimin e tyre edhe mundësinë për të zgjeruar bashkëpunimin në fushën e kulturës, si dhe në drejtim të mbajtjes pastër të vijës bregjetare Ulqin Velipoj, që vitet e fundit është ndërruar në një shqetësim rajonal për shkak të ndotjes nga meturinat. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo.